E natyrisht është skenë e hapur për të gjithë këngëtarët e këtij brezi, ë? Besoj se do të kemi përsëri të njëjtën kënaqësi dhe emocion. Ha me, që kje? Ha, Rino, që më në mirë? Ka ikë petla, vla. Se? Qo këtë qënë pal, më vla, qo këtë qënë pal. E ke gabim, më përdiut, shko si e priti publiku, ala me të këngëtari. O, nuk kem të thonë për këtë Hamzat Dudushin që o kjo, më vla. A, Kozmaj, Kozmaj. Zanqel Kozmaj, që është kjo? Po, o, kom për gjinin e daj, për gjinin, ma ka ikë petla. Gjinin? Të ka shgënjur gjini? O, daje, a ishi iska dusi qënë, më vla. Po e ke gabim? Po jo e ka të këdëndur, kjerëshor 2007 s'ka donë. E pas alqu vetën për para kohet e a që të themu në buridhjot. Po që të po si e dha komisa hatë që e këm qu shpi me morë pistoletën, s'duket e buridhjot. Ku është më rëdaj? Po që të... A ti si duket vetë e pa pistoleta për? Jo. Si pa brek më dha? Ashtu, këtë drejt, këtë drejt, edhe unë kër jam pa brek, më duke vetë asim e pistoletë. Të betojë. Dhe, ndryshojë matimi, trujtë zoti. Normal. Normal. Po mirë, a ja bërë të qartë, ja bërë të qartë. Po i thashem dull goja me apë, burri dhe u t'i thash. Dhe hysh këtë dhama ime, ke videotekën për balë. A ty ke kaset porno me titull Arritën Këllëvarët. Ha? Ke ka paku kasetës, ke klufin me që pistolet me rëndë. A, lere. Këtë bërë i thash? Lere, këtë dhe. Ka gjetur klufin. Kufin e ka gjetur se ti ke para të porno, ty po, dhe gjo mua, sa të vi, do të kalbë në të... Tje, kom për ta vdek në dru, unë do të ra, do të ra, unë, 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 unë. Që ka kjeti, kusht ka botu i këshu marrë, dha? Nga gjoj, nga gjoj! Lene, më s'fol, kom bërda vdek në dru, kom bërdi ras pljomin dhe e! Fol, kush ishte? Nga gjoj, lene, më s'fol, kom bërda shkëpi për komësh! Pri lape, kom bërda varet e, pri lape, dhe të fol, fol me kush ishte! Bullja joti! Që ke deshte bulja ti marrë këllyshma, që ke deshte për da? Vëni, vëni, hamë qove muti me më pistolete. Po, se shkova unë, kalova vlinë tate, mu grisin pantot në tel me zjema. Si si jemë boni, si si njën grisë. E si brek të ishën si veshti nërmale dajke për të një sa në e këni. Kalova tu, shkova më stej këdhe majote, hypa më pingjere, u futa mërë, vriu, bolja. I thashu, sja bone. To ma hymë fëtera jëni. Mos më kështë tërmënu fëtere. Je jë këtë visikë shtu, unë a bolje masteri, fote bjaja, a bolje masteri, fote bjaja. Unë virda, bolja virda, unë virda, bolja virda, unë virda, bolja virda. Ue, njën vazhë duhet të kremit, unë kalova vlinë, bolja një livarmë të ila. Ma hoqë petlën, ma hoqë trunin, ma hoqë trunin. Rallë që kalujmë lejë granatëm dorë. Që më shpi me morë pistoletën, vjen ma shtatë sa haqë, ma kalonë në bulën varë. Si me bulën? Ty kom përqu ushtarën që t'vinë mendë. Ushtarë? Ty kom përqu ushtarë se vetë të mushtria i pjekë rëptë. A ti ke për të pjekë të dajë. Se një... Ka me të honë mish pjek me hellë më shtrit, ha? Oke, për të honë helli në shtrit, se mishin a tjetër kush da e? Gjëktu, me një ofcin që kamën më skime, ak, se nuk e për të rame në i reparta, në i lajkë pri kuksi. Dëtë në mëjë që të bishtu afer, më Liban. Liban? Pate. Kua, Libani? Ke përstu që arabia këtu? Ja këtu, Liban. Këni? Pate. Po? Unë si di në tati, unë zdi me fol me ata, si kam të murë vesh me ata unë. Që të thonë kjo mërë plakë? Që të thonë ti mërëtaj? Po me të gjulli banes ty të folë, ati që thone? Kjo e pasa shkujta petaren tonë, ma vla. Ja, thurin! Originelli banes! E, ojnina, e, ojnina, a kam të majtë arma tje unë? Ataj. Kam të më dhona ta mu në i palash një kovë me e majtë që ishte me vete, a? E di? O, palash, një gjë më këtu. Shiftu. Puna është që ti dhe ti qësh armë aty në edaj, se si më të qukat të ndihë. Ti dhe më shërmë dhe i shëqëni. Mekni, qëni. Se a di që më nëllë i sot mjësën? Tu pa televizorën dhe aty pamje Kalibani. Shofi ushtarën, me ka lashmë kra.
Kur afroj qik më afer, do t'i daje që njofta shkrimin tim që kisha shkrujt me gosht e qyta emrin tim, Nini Bulles. Kësull, honë atje Nin. O, da e qesi të njoj e emte mija, që të thonë ti mërda? Për një shisë në vetë, Antone. Një shisë në vetë, Antone. Hoj e shqidja, të regoj shqidja. Shqisim të, që. Hajtë darmë, kush darmë, kina në fresta, sëtë nësi kina këput pri kopshi. Hajtë darmë freska, i kina vëdit, i kina ujt, i kina prashit. O, këtë krakat najt, që të shites, pinesh me tufa. Për që? Por, trangu, ka stil arma dhe, që të thondi, dhe vish me le e kneti, dhe mërsh i kalash, tak dhe qësht atje, rrugën tjetë me le, i kalash tjetë atje, tek e tek, me një, që një, me një. Këm të bosh ku ardhë, se mi si këtë rast, i bim rapa e në mani shasje, se dit. Se e kam njojnë qikë vetë. A fillu me lujt bishtin të e? A fillu me lujt i sikët. A shua? Se i hes t'i lash në dyja vetëm, shkoj zemë një shasin nu, më fush t'i onqit, me lesh nu e prej në dot, leshin. Me 5 vetë për jere? 5 vetë. Sa shumë, se t'u bo? Si t'i kaptinin më një shasin, a tha, kina dali skorsian. Që shturi? Qo është femna daje, qo është femna, qo... A di që më nëllë i mu? Rasë më Remburgun? Mas dy vjetës më qoj letër, zjarë me i mu. E në më thot, Nino thot, nuk mund të vazhde më këtë më abet ka shlak. Bile qytë e shitë kom të raftu tre herë. Miku troni daje. Kik. Ma bje qik të fotografin që të kam dhonë, ma bje qik më rapsh. Miku pet la daje, disi u bona, pasë dhash vetër, që bona. I mora fotografin e dashnorve gjithë qunave të burgut që ishin, atë kumë bu i stivja ishin e 5200 copë, e në ishkuj të i letër. Zjarë më me rëpë shpje, nuk e majmë në fare se ku shqe. Tak si ratë, gjej fotografi në tatë e ke stifin dhe mi bje qik tjera të se mduhen. Normal e daj, që të thonë... Uni, a kanë pëtë në ushit ardë në Libaneve? Që të thonë, Martrongu, ku rri Libanezi pak allash, më vla? Libanezi pak allash, daj, është si shqiptari pa ashash, më vla? Që thuri? Si, ja! Uni, që të rëjshit ardë, që këmë të bo mas dite e menit, ka? Daj, para dite, futi i tavullti me Libanez të tje, kurse mas dite, të punosh turni dytë si kamikaz. Sjao, kjus të mikazmi. Ja pasa mikalmi. Kamikaz e drejsh, kamikaz. Kamikaz, ho. Kamikaz të bosht, ja, që i forë dhe e ke për të boti. Sa sa të prek si që i palatin me dorë, dhe bja palatin to. Si, sja, i, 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 ka që i fort kam të bo? Unë i më du bu mo si kamikaz, mi du bu bo i fort, bo. Da e ja ti. Mi si shkëm ti bo, ka për të bërë bashkia me shem të ti me të palema, staj mu, se kam të shko shto badore, farë, kamikaz mi, unë kam të bo i fort, vaj, si. Dhe, provoj e këtë palet bo. Si kë? Që o, kë? Kë i e lekt, lako. Li lekt? Ja pa le rask. Je lekt e gamori, je lekt. A, gjë me dënë. A, shu dënë. A, shu. Uni, për që o, kë? Dhe, ati sa nëf, ma kë, dhe, sa nëf, ka për të majtë këti, dhe. Uni, njëm të me dhefu. Të qëkiti se të nëf, lali, jo, një sekund, vetëm një sekund, dura.